nderuar zënës, prindër dhe punëtor shkollor, më lejoni që në fillim të përshëndes prezencën e përfaqësuese komunale, drejtorët e institucioneve edukative arsimore, pensionistët, prindërit, anëtarët e këshillit shkollor, anëtarët e këshillit të prindërve, përfaqësuesit e forumit rinor, të pasisë lokale dhe vetja të cilat në çdo kohë përcjellin zhvillimet në institucionet tona. Andaj, ju dëshiroj mirëseardhje në shkollën tonë, me rastin e 72 vjetorit të shkollës Shqipe në Miratas, gjithsesi 16 marsit ditës së shkollës sonë. Kjo ditë festive, jo që është vetëm ditë festimi, po është edhe ditë plenarie, sepse krahas veprimtarisë shumë të shenjtë e humanit, të në rrugtimin e vazhdimësisë është shënuar përparimi dhe zhvillimi më i denjë i gjeneratave të reja që është edhe armëria e popullit dhe vendit tonë. Nga ky institucion, që nga fillimi i marsit të vitit 1925 e deri më tani kaluan me mira nxënës e përtau kujdesën me qindra mos i dhënës, që me gjithë fundin dhe djersën e tyre ndikuan në krijimin e një qenie të plot njerëzore me të vetmin qëllim për përparimin dhe ngritjen e vetjes punëtare. Andaj, nga kontributi i tyre, kontributi i denjë, dolën në pa shumë intelektual e me gradat të ndryshme shkencore e profesionistë të çmuar që i kanë shërbyer dhe po i shërbejnë edhe sot popullit në të gjitha anët e vendeve shqiptare. Ky institucion, jo vetëm që ka rolin e edukimit dhe arsimimit të publike, po ka për obligim dhe qëllim të arritjeve të rezultateve sa më të mira, si që të ka shënuar dhe të shënuar edhe në të kaluarën e afërt me rastit e vlerësimit ekstern dhe pranimin e shpërblimit më të lartë republikan. Andaj, jemi krenor me angazhimin dhe kujdesin maksimal të mësimdhënësve dhe nëzënësve që synim i tyre është arritja e nivelit sa më klarë të arritjeve në procesin mësimor dhe edukativ. Qdo herë e kam patur një parim i cili më ka përsjel në vazhdimësi se një popull që garon dhe qmon derën e mësuesit dhe diturisë, a i nuk përsojt në një kohë, sepse derën mësuesit dhe peshe e qëllimit të diturisë është flori. Mësuesit duhet të jetë originaliteti i një populli, nëndaj duhet të qkohet arsimi, të qkohet dituria, se i vetë një faktor që mund të ngri dhe të mbaj gjallë një popull është vetëm arsimi. Brenda e vetëmi dhe më në thimshme Miratocasve është zbrazja e fshatit, e bashkë me të edhe zvogimi i numrit të shkutve, dhe kjo është një qështje e cila kërkon zgjidhje, sepse në të ardhmën e afërt do të jetë fundje e paktyer në rrjetet e nërmonjës të popullit të fshatit tonë. Në këtë fjalim, shprej i dëshirën që të falenderoj shoqatën të Miratocës jonë, Veselinë në Zvicër, që me ndërmjetësimin e forumit rinor pranë fshatit tonë, në prag të ditës së shkollës, na e dhuroi një mikser për zërim të vlerë prej 650 eurove. Për shënimin e kësaj dite solene, janë ngashuar shumë si dhënës dhe nëzënës, e enka së shpërkatitur ekspozita figurative që angjitet pas nëzënësve, punimet e grupit letrar për poezi dhe prozë, dhe është përgatitur një program modest me këngë, valla e recitime që në të që shëgjëroj një minutat në vazhdim. Në fund, shprej i falënderimin, andaj, andaj ju dhe prezenca e gjithë të pranishme këtu e keni madhështuar këtë ditë tonë dhe këtë gëzimin tonë. No.
Thank you.
Please.